Dhe të shërmish falimderit që jeni me ne këtu në Reze Djeli për të vjuar me rubrikën iftuar i ditës. Në këtë moment do të shkojmë në Zvicër për mes një lidi e Skype. A tjena prejt Florian Hachkaj, i cili ndër pasionet e ti ka edhe alpinizmin. Interesant është sepse me këtë pasion në fakt, a i ka lën edhe një shenjë shumë të këndshme në Alpet e Austrisë. Aty e i ka ngritur flamurin shqiptar ku që zi, dhe kështu le themi është rikujtuar emri ti, i cili me që kam informacion, është edhe ambasadori kombit, si një ndërë profesionistët shqiptar të mirë integruar jashtë vendit. Floriani është në linjë, duke në apritur, ne përshëndesim. Mirë më gjesë, Florian. Mirë më gjesë, mirë si vijeta. Mirë se erdhët ju në reze djeli për të nga treguar për pasionin të uaj a, Do, doja në fakt mësoja pak më shumë edhe për jetën tuaj në Zvicër dhe pikërisht për ngritjen e flamurit në Austri. Jam sakta, po jo? Po, në Austri, në zonën e Tirolit, në luginën e Kytaj, që quet. Sa vite keni Florian në Zvicër? Falim bejt për intervjisën njerë, unë në Zvicër kam mbi një mbjet vite, mm -hmm. po që jetoj në përëndim, po bëj gati 20 vjetë tani, jam larguar pas gjimnazit, kam kryer studimet jashtë dhe punoj prej prej asaj kohe. Mund të më tregosh pak më shumë të lutem për titullin ambasadori kombit si një shqiptar i mirë integruar jashtë vendit? Falinderit, falinderit. Në fakt ne në përgjithësi në diasporë kemi dëshirë të bëjmë arritje dhe të jemi të mirë dhe ndoshta japim edhe indirekt një përshtypje të mirë për shqiptarë, sepse të gjithë e dimë që lajme të këqia në bushin mediat, për shqiptarët e mirë, për njerëzit e mirë nuk fletë kush. Shtetit shqiptarë mori një, një iniciativë para disa vitesh, të zgjedi disa ambasadorë kombi në përbot, mm -hmm. unë pata nderin të jem një nga këta, dhe jam falenderues me gjitha të gëzohem që arritit e mija vlerësohen nga shtetit shqiptarë, si të mira shqiptarëve në përbot. Ju jeni menagjera, po Po jo? Po, unë punoj në fushën e sigurisë kibernetike, po në anën menageriale, dhe më thëmë drejtoj, drejtoj një departament të firmës time që ka të bëjt direkt me kompet e bashkuara dhe me organizatë antërkomtare, dhe drejtoj mardhënë me klientë, drejtoj anën teknikë, anën komerciale. Mm. është një punë jashtë shumë interesante, duke par pandemin që gjithë sot po punojnë, shumica po punojnë nga shpia dhe duke pas parasysh nështë, sigurinë e dhënave, mm uh -huh. aq më tepër po të përmend që organizata botërore shëndetësisë është klienti im kryesor. Mm uh -huh. Imagjinoni në çfarë sulme kibernetike bien ata sot kur bëhet fjalë për vaksinën, për pandeminë, që, që un kam nderin që të tek firma që i ruan ata në në një masë të madhe përgjëjësi shumë e madhe, punë shumë e mirë dhe mbit gjitha sa qefë është për ne, kur të gjëjmë që janë shqiptarë gjithmonë ata që janë aty në këto punë të rëndësishme dhe që kanë arritje. Uh, janë arritje personale, po me thënë të drejtën përfshemi të gjithë kur të uh, gjëjmë fjallë të mira dhe thatë shumë bukur, zakonisht lejme të këshia marin dhe në për cilindo, jo vetëm për shqiptarët, pa diskutim. A ty nga dhëmbë kër ndodhë një gjëtil dhe kër është e mëri shqiptarit, po për fatë kemi figura si ju. Ne falenderit për vlerësim, por ne në fakt kemi një lloj kompleksiteti, nëse unë e gjykoj të tillë, nëse mund të marr një shembull dhe më lejoni rasti i fundit që ndodhi në Austri, që ai djali terroristi ishte me me origjinë shqiptare, shqiptarët u ndjen sikur duhet të kërkojnë falje për atë që bëri ai, ndërkohë që ai ka probleme tekstile psiqike është problemi i tij dhe ndërkohë kemi me qindra mijëra shqiptar e, të njohur në botë dhe thjesht mm -hmm. më të fokusohemi mirë, të fokusohemi të çfarë arrim vetë ose çfarë bëjmë mirë keq vet, e keq vetë, se sa ke tjerë, por me që jemi të Austria thjesht përmend një fakt që aty një, një nga inxhinierët më me emër është Karl von Gega, që ka dhe titullin Kont, që i jepet von në Gjermani, është ai që ka hapur tunelin e Simplonit në Austri, me cilët vetë austriakët krenohen, ama pak shqiptarë dinë që ai ka qenë shqiptar. Po, në fakt nga mbi Gega. Gega. <laughs> Mamane ka pas italiani nga Venecia, kurse ti atë në shqiptarë. Bukur, sa qef. Um, ju nërko, duhet të keni pavarësisht se jeni lerguar prej 20 vitesh nga Shqipria, me të shkuptova në mosh shumë të re, që pas gjimnazit, uh, me vioni ama, a ma të keni shumë të forës në djenjen patriotike, dëshurim për Shqiprin, për është kosa edhe në festat e nëntorit vendosët që të ngrinit flamurin Shqiptar në Austrimë. E vërtet, e vërtet. Në fakt sa më shumë kohë kalon, besoj e, lidhja bëhet edhe më e fortë, sepse është çështja e mallit, e viteve që ikin, që thua bo, pse gjithë po vite jam jashtë, sepse mendoj që kemi një vend të bekuar, por që disa gjëra këtu që nuk shkojnë mirë, e madje përveç dashurisë dhe atë dashurisë, un jam edhe aktiv me një lëvizje që kemi krijuar si diasporë, që quhet diaspora për Shqipërinë e Lirë, nga ku po mundohemi të forcojmë shumë lidhjen midis shqiptarëve jashtë dhe shqiptarëve brenda për të bërë bashkarisht diçka të mirë për vendin. Ëm nga ana tjetër, çështja e flamurit un jam personalisht tifoz mbështetës i të qenit atë ose patriot në mënyrë konkrete, pra jo vetëm me, nuk e di, fjala bie ku luan kombëtarja apo me brohurim apo duke ngritur flamurin, por edhe ngritja e flamurit të ketë një kuptim më të madh se ajo. Në unë mundova bashkë me mikun tim shqiptar nga Kosova, Abdurahim Abdushi, uh -huh. i cili është nga alpinistët më të mirë që ka pas një shqiptaria. Uh, a jeton në mëni, bëm të dy një gjest në shaka dhe i diku ilegal, sepse Austria është në lockdown tani, është e mbyllur, dhe a i nga mëni, unë shkova nga zyriu, se cili nga 4 orë rrugë, dhe në e dimrore në përgjësia në shumë të vështira. Uh -huh. Kështu që ne bëm këtë tematike dhe për të sa uh, rëndësishëm është flamuri dhe bashkimi midis disë shqiptarve, uh, po dhe dham një mesaj në do shta më ndryshë nga ata tipikët për fesën e flamurit, duke që në maj, unë kam lënë në Facebook, un tim një mesaj të tilë, ku i bëj fire shqiptarve ku do që janë të të, të marim përsi për situatën, të jenë më kërkus, ndaj ku që bëm politikë në Shqipëri dhe mos në genemi patriot vetëm me simbole vërenë ndryshimet të më dha, m, ose le të themi për mirësime, apo jo, që nga koha kur ti e larguar dheri më sot, që nuk janë pak, janë plot 2 dekada? Për në Shqipëri? Fatke i sisht, unë shohë, i vetëmi përmirësim më thonjë za është rritë diaspora dhe kjo në thelbë është, është e trisht, të më nuk është përmirësim, është përgjësim, Uh, unë po shoh gjërësisht në masë në Shqipëri, a që më tepër të tek, si me thëmë, tek profesionistët, e mirë integruar në Shqipëri, sepse në Shqipëri të kesh punër atë mirë, nuk është kolaj, që po shohin zhidet vetë me emigrimin, uh, pra një nga gjëra që ne si levizje me tojmë, është bashkarisht të bëjmë Shqipëri një vënd më të mirë dhe më të tjetushëm, sepse impakti shëqëror dhe ekonomik që ka, po dhe do ketë në vazhdim, kjo zbrazje Shqipërisë, është i pashpjeguar shumë në numra dhe në në të keqen që do sjelli. Jam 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 konscient që ky është një proces që ndodh në gjithë botën, edhe në Zvicër largojnë njerëzit për një jetë më të mirë, mm -hmm. ama largohen me dëshirë dhe si një mundësi, jo që vetëm një mundësi për një jetë më të mirë për fëmijët të, të ngelet emigrimi. Mm -hmm. Ktu jam kundër dhe po luftojmë për të bërë më të mirën. Të shpes si individ ti, si shqiptar, që naturisht vion të jesh aktiv për të mirën e Shqipëris, po ndërkoj e jashtë Shqipëris, të kanë gjykuar ndë njëherë për këtë zgjedhje, ka zakonisht komente të tipit, e keni shumë të let ju që jeni largë të gjukoni, ndërkoj ne, po e bëjmë gjithë shka këtu, nga vëndi unë për vëndin tonë. Si ka qënë për ty kjo përqasje, letë themi i lumt, i lumt atyre që bëjnë faktikisht e, i, i heq kapelen gjithë shqiptarëve që jetojnë në Shqipëri, po dhe që ngrejnë zërin ndaj padrejtësive, sepse me të vërtetë situata është e tillë ku ne na shkruajnë me qindra veta dhe thon falënderi që ngrihni ju zërin, se ne nuk mundemi për shkak se na rrezikojnë punën, rrezikojnë këto, mm pra kjo është një kthim prapa, shumë shumë prapa, para viteve 90, me të thënë drejtën, dhe ne për këtë po luftojmë. ë uh, ndarja personalisht nuk më pëlqen kjo ndarja ju atje ne këtu sepse ne secili uh, kemi sfidat tona në jetë, qofshin ton Shqipëria apo në Perëndim, asnjëri nuk na e fal bukë në gojës, luftojmë fort, gjithë kemi familje, gjithë kemi probleme shëndetësore, ekonomike. Megjithatë, e rëndësishme është në gjithë këto probleme të gjesh kohën, të të gjesh mundësitë, qoftë financiare, qoftë fizike, të bësh diçka për vendin. Do ishte shumë e për shqiptarët që janë emigrim, thjesht mbyllim syt, tonë jemi këtej, kemi jetën këtej, ama nga Shqipëria nuk do ndahemi dot kur, as shpirtërisht, po as edhe për lidhjen tonë. Secili ka familjen në Shqipëri, secili ka ndoshta një pronë dhe fundi fundi Shqipëria na përket gjithëve. Çfarë të lidh fort me Shqipërinë që vijon të jesh aktiv dhe me simbolin lëvizjen tënde të ndët fundit pra që të dha zemër të shkojë edhe të thyejë edhe rregullat, edhe lokdownin, edhe të ngrihej flamurin shqiptar. Uh, janë tre gjëra kyqe. E para Shqipria është gjaku që uh, dhe më pëlqen të jem motivues pra të korrigjoj pak veten. Nëse them që gjërat në Shqipëri kanë shkuar për keq, unë mendoj se mund bëhen mirë. Pra duhet të jemi pozitiv në mënyrën, ama duhet të jemi kritik, pozitiv dhe konstruktiv. Shqipëria bëhet, thjesht njerëzit duhet ta marrin situatën në dorë. Pra unë lidhem me Shqipërinë e kam nga gjaku dhe nga dhe dashuria. Pastaj ishin dy gjëra kryesore për uh, për që mlidhen me Shqipërinë. E para është nëna ime, që është atje, ëh <tër> që pa diskutim më bën shkoj një herë në muaj, një në, në dy muaj dhe jam shumë i lumtur për këtë. Dhe e dyta pasioni për alpinizmin, unë e kam nga Indieri i Mat, i cili është një nga ekonomistët dhe alpinistët më me emër Shqipëris, fatkesish kanë ndruar jetë para tre vitesh dhe unë sajër në gjitë e malë në majat larta, mm <tër> -hmm. një gjitë virtuale me të, pra e kam në zemër, kujtoj kshilat e ti, kujtoj moment që kemi kaluar bashkë, dhe si më të them të traditën familjare duke ngjitur maja, por nga ana tjetër më duhet edhe të them që pasionin tim të alpinizmit e kam e kam ulur pak tempin, për shkak se jam bërë baba vetë oh, dhe alpinizmi falënderit alpinizmi si çdo sport tjetër uh -huh. ka vështirësi, madje deri diku e dhe shumë i ekspozuar ndaj rrezikut fatal me jetën. Kështu që për shkak të vetë familjes e kam përshtatur pak hobin, atë pasionin tim duke shkuar një herë në disa muaj dhe jo a i shpesh sa do doja të shkoja. Oh. Më um, bëhet shumë që që jeni bërë baba, u rëjt jeni mirë të gjithë, uh, duke marë parasysh që tani edhe në këtë moment uh, situata është vështirësuar, po nuk e di se si është në Zvicër gjëndja, nëse mund të na thua disa fjalë. Um, Zvicëra po, po trajtojë si një rast komplet në dryshe në Europë, ma dje në Gjermani, dje gazetat shruanin mrekullia e Bernës, që Bernës kërë qyteti, për shkak se këtu nuk ka një mbyllje totale siç ka në shtetet e tjera dhe njerëz dhe numrat e të infektuarve po ulen me të drejtën. Unë e kalova vet Covidin para kur u ktheva në Shqipëri, më zuri në Zvicër dhe mënyra se si u trajtova ishte jashtë mase njerëzore dhe pa për hapur panik. Sido që mediat mundohen të prajnë panik, nga ana mjekësore, këshillat janë shumë të thjeshta, mundohet të jepet pozitivitet njerëzve me atë që të se mos kaloj si mjek tani, po që merë i lache vetëm kur dhimbjet bëhen të pa të pa durushme, Uptoj. po është një qasje shumë... Më shumë, shumë e më kanë tek të këpër shmëria, se më bëmë për shtypje fakti që ati ka ulljet të, të infektuar vë po që s'ka masa trepta. Këtu doja dilja, dhe më thënë, kjo qasje e nda njerëzve që thjesht bëni kujdes, po nuk të detyrojnë bëllesh në shpi, kjo shfaqet edhe në atë pozitivitetin me cilën njerëzit e marim pandemin, që është këtu, nuk i ikim dotë, Dhe për këtë shkak mendoj unë kalohet më më kollaj. Ktu uh, ke detyrim të mash maska në për stacionet treni, në, pra në për aeroporte, në për stacionet autobuzesh, por në rrugë ose në parqe nuk e i detyruar, uh, vetëm në rasin kur jene një zonë ku nuk mund të mbash distancë rreth 1.5 metra me personin tjetër, mm -hmm. uh, këshilohet të mbash maskë dhe i lijet pra vendimarja e ruajtjes, i lijet në rgjegjës e shdo kujtë. Ka përshkipje për për se është pikërisht edhe kjo, suces. ndjenja e përgjeshësis shumë e lartë. Pa tjetër, po unë me ndëshin njeri unë djetë më i përgjeshëm kur ja bënd të qarta faktët dhe rezikun, se sa kur e detyronë të bëjt i qka. Sepsa ty ngrijet pas ta ndëshin e që të bështë kundër tënë. Florian, unë të falenderoj shumë për bisedën edhe uroj të vjosh sa më mbarë, sa më mirë punën, jo vetëm atë personalen që ishte shumë e rëndësishme në këtë periut si menager në fushën kibernetikës dhe që isha në valën e punës, le themi shumë të fort të rëndësishme tani, po edhe në aspektin tjetër për atë të, të cilën ne donim shumë të bisedonim me ju nga afër për patriotizmin që ju keni shfaqur dhe vijoni bëni jep një tua i jepni kontributin tuaj fundi i fundit. Faleminderit. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që isha me ju. Ju përshëndes Florian.